Kam përfunduar të gjitha përgatitjet që kanë të bëjnë me një ndeshje të futbollit të nivelit të lartë. Eufori, birë dhe së shpejti edhe ekipet e Manchester United dhe Real Madridit do të vinë në Shkup, të shoqëruan nga një ushtri e tërë tifozësh. Gazetari i njohur i sportit Toni Stojanovski thosë se ndeshjet e tilla kudo në botë shfrytëzohen edhe për përfitime ekonomike. I bëjmë të gjitha gjërat që zakonisht i bën zoni koçir i një ngjarje të tillë. Për shembull, akomodimi në një natë në Cardiff ku mbajt para 2 muajve finala e Ligës së Kampionëve kushtonte 900 funte, që është mbi 1000 euro për një dhomë, dy krevateshe për vetëm një natë. Zyrtarët e qytetit thonë se pak para ndeshjes janë realizuar të gjitha kërkesat e Federatës Futbollistike Evropiane. Priten të vinë 20.000 vizitues në Shkup, të cilët përveç në stadiumin e qytetit do të shëtisin në përqytet dhe ndoshta do të qëndrojnë këtu edhe për disa ditë. Prikjet janë të mëdha. Ne jemi duke negociuar me kafenet dhe restorante të cilët duhet të ofrojnë shërbim cilësor, pasi që qëllimi ynë nuk është që vizitorët vetëm të vinë dhe të shikojnë futboll dhe të shkojnë. Interesimi i tifozëve anglez për ndeshjen në Shkup si duket ishte nxitja më e madhe që pronarët e hoteleve të rrisin çmimet deri në qiell, por të gjithë shpresojnë se së paku bira do të ngjelet me çmimin e njëjtë që t'i freskoj fansat, të cilët do të gjenden në mes të fazës së portokallt me temperatura deri 40 gradë Celsius në përgjithë Maqedoninë. Indulge yourself in exquisite cuisine.